përshëndetje. Mirë se vini në këtë konferencë të së shtunës me gazetarët. Kemi me ne edhe antarin e kryesisë së Partisë Demokratike, zotin Belind Këlliçi. Do të fokusohemi tek incineratori i Tiranës. Fjala për kryetarin e Partisë Demokratike, profesor dr. Sali Berisha. Ashtu siç kisha parajmëruar në mënyrën më të përsëritur ditët e fundit në këtë sallë, ndodhi amnistia e vjedhjes së shekullit, akti më kriminal, akti më kriminal në historinë e drejtësisë shqiptare. Dje, ose mbrëm, skapistët pas apoteozës dhe nxjerrjes së vendeve njëkohësisht të Edi Rams shpallën amnistinë ndaj vjedhjes së shekullit të nga Erjon Velia, Edi Rama, Angela Gaci dhe Artur Metani. Për aferën e cila shkon në total 1 miliard euro, për aferën e djegësit të Tiranës, pra që shkon në 30 vite 1 miliard euro, dhe që janë shpenzuar gjërësot rreth 130 milion euro, pjesa dërmuese paratë taks paguese, kurse pjesa tjetër paratë të biznismenve të detyruar nga Rama dhe Veliaj. Pra, këto nga skapi dhe gjykata e partisë u amnistuan. U amnistuan edhe njërë them në aktin më kriminal, në ata që amnistuan dje me vendimin e tyre për të arrestuar dy drejtorë të Bashkisë së Tiranës, Tusha dhe Simixhiu, ata kryen një krim të shëmtuar. Amnistia në çdo kohë është atribut i parlamentit dhe jo kur i gjykatësve apo prokurorisë. Ajo që ndodhi më është akti më i pashembullt në tërë historinë që nga themelimi i shtetit shqiptar gjerësot. Taulan Tusha dhe Simixhiu janë dy zyrtarë të bashkisë, të caktuar nga bashkia, në komisionin e koncesionit, e dhënjes me koncesion të djegësit të Tiranës. Në këtë komision, ata kanë vendosur që një kompanie imaginare, e cila nuk ekzistonte, një kompanie fantazm të quajtur Integrated Energy,
e pa regjistruar kum, t'i japin 8 pik bonus në garën pa garë për djegësin e Tiranës. Por, kjo është vetëm fillimi i historisë. E vërteta është se vendimin e KVO-s së Tiranës e miraton me firmën e tij me datën 7 dhjetor 2016 në një vendim qeverie. Edi Rama, Angel Agaci, Artur Metani e miratojnë vendimin, kryejnë krimin në gjakftoftësi të plot, sepse ishin të lajmëruar me shkresë zyrtare nga ministrja Ermonela Felaj se kompania në fjalë nuk ekzistonte. Kompania Integrated Energy BV nuk ekzistonte. Por kjo, ky njoftim me shkresë i një ministrit antarit kabinetit nuk do pengon të Edi Ramën të firmoste me çdo çmim shpërblimin me 8 pik të një kompanie që nuk ekzistonte dhe që do formohej një 8 muaj më vonë, një ditë pasi shpallej fituese. Një ditë pasi shpallej fituese. Tani, të besosh se Tusha dhe Simidxhiu janë përgjegjës kryesor, është të besosh se Edi Rama, Erjon Veliaj dhe Angela Gati Artur Metani ishin në këtë rast drejtor bashkie, kurse Tusha dhe Simidxhiu ishin kryeministër dhe sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave. Krimi i shëmtuar ndodhi me pasoja të tmerrshme grabitjen gjertanit të 130 milion eurove të zhdukura Panam e Nishan, sepse jo se firmosi Tusha dhe Simidxhiu, por sepse firmosi Rama, Agaci, Metani dhe ministrat. Pra, nuk ka amnisti më kriminale se sa kjo. Ju lutëm, ndigjoni se çfarë shkruan famozja gjoka që fshihet prapakrimit në vendimin e saj. Me shkresën numër 5474 fraksion 8 protokoll dat 7/11/2006 ministri i mjedisit 2016 fani ministri i mjedisit Lefter Koka ka dërguar një projekt vendim për miratimin pranë ministrisë së drejtësisë, ministrisë financave dhe ekonomisë, ministrisë së shtetit për marrëdhënie me parlamentin, Ministrisë Energjetikës dhe Industrisë, në përmjet cilës ka kërkuar që Shoqërisë Integrated Energy BV të jipë i bonus prej 8% të pikëve në rast se mirë të pjesë në garë. Kuptoni ju formulim? A mund të ketë formulim të tillë, mor zotri? Në rast se mirë të pjesë në garë,
Çfarë do thot kjo? Kjo do thot që kompania e tyre duhet fitonte 8% që me çdo kusht që të mirte pjesë në garë. Ska do me thanje tjetër këtu. Nuk të gjën kur në një akt qeverie tipet një me në rase. Dhe një zonjë aty, Alba, drejtoresha juridike e Ministrisë Mjedisit, bashkë me Alqi Blakun e miratojnë dhe shënojnë, shoqëria është regjistruar konform ligjit pranë qendrës kombëtare të biznesit. Prisni. Kurse Ermonela Felaj, si ministre në atë kohë për marrëdhëniet me parlamentin, dërgon shkresën e Edi Ramës, ku i thot se kjo dhe Lefter Koks, kjo kompani nuk ekziston e regjistruar askërku. Është fantazm. Dhe ky vendim nuk mund të mirret, është nul. Por Edi Rama me ndërgjegje të plot dhe gjaftofsi kriminale, sepse ishte si përmarja e ti, pavarësisht nga palajmërimi i Ermonela Felaj, ministre, palajmërim me shkrim, firmos aktin e akordimit të 8 pikëve një kompanie e cila do të krijohej vetëm ditën e fundit të gushtit të 2017-s, 8 muaj pasi që ishte marrë bonusin dhe një ditë pasi ishte shpallë fituese. E thoshte sot një publicist dhe humorist i ynë i shqyur, të kapësh tushën për këtë aferë është si të akuzosh faturinën në vend shoferit për aksidentin që ka bërë. Kjo ndodhë vetëm në Shqipëri. Por tani, i rikthehemi pak gjykatës që fshihet para krimit të saj, Gjoka. Gjoka thotë se Koka ka dërguar një projekt vendim për miratimin pran Ministrisë Drejtësisë me radhë të 8 pikëve në rast se merr pjesë në garë. Por nuk thot se Edi Rama, me gjithë se kishte informacionin e Ermonela Felaj, kjo gjykatës është bykë gjykatëse në mërgjegjin e saj, nuk thot se Edi Rama, me gjithë se u parlajmërua nga Ermonela Felaj, firmosi aktin e dhënjes 8 pikëve në këshillin e ministrave. A ka krim më të shëmtuar se ky? Pra, tregon për lefterin, si ja u dërgoj këte, por nuk thot një fjalë se Edi Rama kishte shkresën e Ermonela Felaj që i thoshte se kompania nuk ekziston dhe me gjithate a i firmosi. Amnistia e akorduar nga skapi i ngren ata në lartësinë e krimit, në ulësinë i ul ata në ulësinë e krimit më të rënda që mund të jenë kryer. Erjon Veliaj është autor kryesor bashkë me Edi Ramën për djegësit e Tiranës. Erjon Veliaj është personi i cili nuk ekziston asë në hetim, nuk është marrë në hetim, nuk është palë në hetim nga
ish oficeri famzi i policisë sekrete shqiptare Arben Kraja dhe një farë Dritan Prenci. Nuk është dërguar për hetim. Pa çka se Erjon Velia i të dashur qytetar ka falsifikuar, ka firmosur në emër të Këshillit Bashkiak të Tiranës dhe në emër të Këshillit të Qarkut të Tiranës pa u mbledhur ndonjëherë këto këshilla, duke garantuar me firmën e tij se Bashkia e Tiranës dhe Bashkia e Qarkut të Tiranës do të paguajnë 91 milion euro djegësit. Në një kohë kur ai hajdut nuk ka kompetencë të administrojë asnjë fond, asnjë qindark pa miratim në Këshillin Bashkiak. Dhe më tutje, Arben Ahmetaj ja kthen 5 herë, nuk e miraton këtë shkres, këtë bid, këtë tender. Gjersa Erjon Veliaj firmos se shpenzimet do t'i marë përsi për bashkia. 91 milion euro që duhet paguën të shteti, do i paguën të bashkia. Pa mbledhje këshilli, pa asgjë. Ahmetaj thot, dhe kur nuk duhet t'i jap të drejt, por në këtë rast nuk mund mos t'i jap të drejt. Kur ai thot mori përsi për financimin, unë u vura përballë vetë qeverisjes vendore. Për mua, unë ishtë ministrë financash, jam gardian i buxhetit shtetit dhe jo i buxhetit bashkive. Dhe nuk firmosi, por shkrojti një lloj miratimi indirekt. Arben Ahmetaj është shpall në kërkim, është lëshuar urdhër arresti, të gjitha këto për faje që Erjon Velia i ka 10 herë më evidente dhe më të qarta. Kjo që ka ndodhë është dëshmia më flagrante e një drejtësie të kapur kokë këmbë një lloj si në diktaturë. Kjo është ftyra e drejtësisë që u krijua për amnistinë e krimeve monstruoze të qeveritarëve shqiptarë dhe rënimin e tyre. Ky rast, sikundër beqja para këtij rasti, janë një thirrje, janë një kushtrim për të gjithë qytetarët të përmbysim narkoregjimin e Edi Rams dhe narkoskapistëve të tij, kësaj organizate kriminale që merë përsipër të mbuloj vjedhjet më monstruoze në historinë e kombit shqiptar. Faleminderit. Dëshiron, çfarë është kjo? Zoti Kolliçi. Belindi, siç e dini, është marrë intensivisht me shumë në komision hetimor parlamentar dhe atëherë të nderuar qytetar, fakti që në këtë sallë sot ku po flitet për aferën më të madhe korruptive tre dekadave të fundit, kanë ardhur vetëm tre media prezente, në mos gaboj, tregon për fuqinë e madhe të paras që lëviz prapa inceneratorit Tiranës, ke fakti që mediat janë të censuruara për të paraqitur fakte të reja tronditse për këtë skandal, dhe për të paraqitur një punë skandaloze të bërë nga organi akuzës, në këtë rast PAK-u,
me hetimin e kësaj çështje. Unë shkurtimisht do të ndalem ke roli i Bashkisë Tiranë, ke roli i kryetarit të Bashkisë Tiranë si një përfitues real dhe pronar real i inceneratorit Tiranës, dhe do të ndalem ke fakti që i është dashur 5 muaj prokurorisë posaçme antikorrupsion pas vendimit të gjykatës speciale për luftën kundër krimit dhe korrupsionit të muajit gusht të këtij viti për të ekzekutuar atë që vetë ka shkruar në fakt në vendim gjykata. Më sakt, në datë 28 korrik 2023 është marrë vendimi për vendjen nën sekuestro konservative për inceneratorin e Tiranës. Pra ky ka qenë hapi i parë. Në argumentet e paraqitura nga prokurorët në e dosjes, Dritan Prenci dhe Arben Kraja, renditen gjitha komunikimet për falsifikimin e dokumentacionit për përfitimin e kontratës koncesionare nga Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Citoj, pika 1, procedura niset me një kërkesë të Bashkisë Tiranë të datës 23/10/2015 drejtuar Ministrisë Mjedisit. Pra është Bashkia e Tiranës që në dhjetor të vitit 2015 ka iniciuar të gjithë procesin dhe aferën në inceneratorin e Tiranës. 2. Në faqen 4/10 të këti vendimi, rezulton e provuar lidhja e Alba Thomas me Klodian Zoton në mashtrimin me dokumentacionin për përfitimin e kontratës koncesionare. Në faqen numër 4 të vendimit, rezulton e provuar lidhja me Zvalbona Balgjinit, punojnëse të Ministrinë e Mjedisit, me komunikime me Klodian Zoton, po në këtë faqe të vendimit rezultojnë të provuara nga prokurorët komunikimet e Etleva Kondit me Klodian Zoton. Në faqen 14/15 vendimit prokurorët shprehen se kanë faktuar përfitimin korruptiv të Alqi Blakos nga Artemis Farm, kompaninë pronësi të Ilsa Zotos të shumës 119.755 euro për blerjen për fabrikën e birrës në pronësi të Edmond Blakos dhe të komunikimeve me email që ky shtetas ka patur me Mirel Mërtirin dhe Klodian Zoton. Në faqen 15 vendimit prokurorët shprehen se kanë arritur të faktojnë se Zoto dhe Mërtiri vlerat monetare të siguruara nga kompanitë fiktive i kanë tërhequr cash dhe i kanë transferuar në mënyra të ndryshme jashtë vendit. Pra flasim për para që janë marrë me çanta, të paktën 40 milionë euro nga këta individ, nga kompania ITS, janë dhjerë me çanta nga Shqipëria dhe ende sot që ne flasim, akuzohet një drejtor i dalë në pension në Bashkinë e Tiranës dhe një drejtor tjetër i cili ka marrë përsipër bujburgun e Erion Veliajt për këtë aferë të tmerrshme korruptive. Po ashtu Zoto dhe Mërtiri kanë fryr kostot e ndërtimit të inceneratorit për përfitimin e kontratës koncesionare. Automatikisht në këtë moment i kërkohej SPAK-u dhe do duhej që SPAK-u të kërkonte anullimin e menjëhershëm dhe pezullimin e kontratës koncesionare. Në faqen 26 vendimit shtetasi italian Ernesto Granelli, përfaqësuesi Energy Recuperator, shprehet se nuk ka asnjë dieni se dokumentacioni i kompanisë së tij është përdorur nga Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto për të përfituar kontratën koncesionare Tiranës. Në faqen 39/40 të vendimit është provuar lidhja korruptive e Lefter Kokës për përfitimin financiar. Pra, nga sa u situa më sipër, kuptohet fare qartë për çdo qytetar se arrestimet e kryera nga SPAK-u ditën e djeshme janë të paktën 5 muaj me vonesë, pasi lidhjet korruptive të këtyre individëve të sipërpërmendura me Klodian Zoton dhe Mirel Mërtirin i kanë patur të faktuara dhe pasqyrohen në vendimin e muajit korrik të gjykatës. Pra SPAK-ut ju deshën 5 muaj që dërgonte kërkesat për arrest kur provat janë evidentuar në dy kyçyrjet elektronike që janë bërë kompjuterit të Klodian Zotos në mars të vitit 2022 dhe prill të vitit 2022. Por në fakt ne sot tu nuk jemi vetëm për të bërë publik vendimin e muajit korrik të GKO-s, por do të vazhdojmë denoncimin e kësaj afere me dokumenta dhe prova të reja. Fillimisht unë do doja të rikthej vëmendjen tek shkresa që ka firmën e Erion Veliajt, pasi dje kemi parë që janë arrestuar 15 persona, janë nxjerrë urdhra arrestet për 15 persona që kanë firmosur, po me sa duket, SPAK-u ende nuk arrin të shoh firmën e Erion Veliajt, kryetarit të Bashkisë Tiranë, me vulën e Bashkisë Tiranë, që në fakt kanë ndruar të gjithë fatin e koncesionit të inceneratorit Tiranës. E muajit mars të vitit 2017, këtë dokument unë e kam bërë publik për herë të parë në komisionin hetimor për inceneratorët, ku këtu Erion Veliaj ka marrë angazhimin e tij personal në shkeljet e ligjit për veçqeverisjen vendore, pa pyetur Këshillin Bashkiak, sepse në atë moment nuk i kishte numrat në Këshillin Bashkiak, duke marrë kompetencat e Këshillit Qarku Tiranës dhe Këshillit Bashkiak Tiranës
dhe duke dhënë në miratim parimisht dakord miratimin për nisjen e këtij koncesioni dhe duke futur në një angazhim financiar qytetin e Tiranës, kryeqytetasit me të paktën 91 milion euro, i njëjti Erjon Veliaj, që në deklarata publike të bëra prezente dhe në komisionin e timor të për hetimin e incineratorit Tiranës, thonte se ai nuk miraton dot asnjë bonus qiraje 30.000 lekë vjetra pa vendimin e Këshillit Bashkiak. Mjaftonte kjo shkresë që të paktën sot SPAK-u të kishte ngritur akuz mbi përfituesin real të incineratorit Tiranës, ato që censuron dhe mediat, që paguan dhe mediat të mos vinë në këto deklarata, që quhet Erjon Veliaj. Nëse SPAK-u nuk ka parë firmën e parë të Erjon Veliajt, mjaftonte të shifte firmën e tij të dytë në aneks kontratën e bërë publike nga ana ime në datë 14 gusht të këtij viti, ku vetë Erjon Veliaj shprehet në kontratë me firmë dhe e keni publike dhe e keni këtu në televizor, se konform aneksit përkatës dhe tabelave bashklidhur dhe pjesë përbërëse sa i forme angazhimi, angazhohet për të gjitha detyrimet që rezultojnë si të tilla për Bashkinë Tiranë dhe përfshirë po pa u kufizuar në kryerjen e gjithë pagesave për depozitimin dhe përpunimin e sasisë minimale të mbetjeve si pas çmimit 29 euro për tonë pa të vëshë, pra vion të marrë angazhimin për të paguar 29 euro për tonë pa të vëshë për një proces që nuk kryet, në një incinerator fantazëm, për gjatë të gjithë kohës gjatjes marveshjes. Pra kjo e qonë dhe shifrën e kësa afere nga 430 milion e 1 miliard euro për 30 vite, së bashku me aferën e dherave, ose çdo çmimit modifikuar konform dispozitave të kontratës. Dhe, kjo është edhe më interesante, në përgjithësi angazhohemi për të kryer të gjitha veprimet dhe të përmbushim të gjitha detyrimet që rezultojnë nga kontrata, përfshirë gjithashtu dhe pa u kufizuar edhe asistencën në procedurat e lidhura me ndërtimin dhe funksionimin e veprave, ashtu si që definohet në kontrat, asistencën në proceset e shpronësimit, dhe angazhohemi të shmangemi nga çdo veprim që shkon kundër dispozitave të kontratës, frymës së saj dhe anekseve të kontratës. Pra gjithë ky angazhim i Erjon Veliajt bëhet pikërisht për të mbrojtur biznesin e tij në incineratorin e Tiranës. Por për të ardhur në një moment tjetër, 2 muaj më parë, deputeti i qarkut Tiranës, zoti Flamur Noka, i ka dërguar një shkresë zyrtare Ministrisë së Infrastrukturës si autoritet kontraktor dhe Bashkisë Tiranë me një kërkesë informacioni lidhje me funksionimin e njësisë së zbatimit të projektit, si e vetmja strukturë ligjore e cila ka për detyrim monitorimin e kontratës koncesionare. Edhe pse ligji për statusin e deputetit i detyron institucionet që brenda 2 javëve t'i kthenin një përgjigje deputetit kuvendit të Shqipërisë që interesohet për këtë çështje, ende sot që ne flasim, në datën 9 dhjetor, deputeti zoti Noka nuk ka marrë përgjigje për funksionimin e njësisë së zbatimit të projektit. Por për fatin ton, ka ende punonjës të administratës publike, që e ushtrojnë me dinjitet detyrën e tyre, dhe kjo shkresë që do t'ju bëj publike në këto momente, e Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë, e firmosur nga zëvëndës kryeministrja Belinda Balluku dhe Ministrja e Linjës Belinda Balluku, fare shkurt do dua t'ju përmend disa pika, bën shumë të qartë rolin dhe shkeljet e Erjon Veliajt në këtë aferë. Në datën 10/2023, me numër protokolli 2587 fraksion 2. Ministria e Energjetikës dërgon një shkresë Bashkisë Tiranë dhe disa institucioneve tjera me lënë kthim përgjigje. Në këtë shkresë Belinda Balluku rendit disa shkresa drejtuar Erjon Velis për vlerësimin e pjesëmarrjes në mbledhjet e NZP-s të stafit Bashkisë Tiranë. Citojmë Belinda Ballukun. Kontrata koncesionare për ndërtim landfilli, inceneratori dhe rehabilitimi të vend depozitimeve ekzistuese Tiranë dhe prodhimit energjisë monitorohet nga njësia e zbatimit projektit, e cila është struktura administrative e ngarkuar për ndjekjen zbatimin e kusheve dhe përgjegjësive kontraktuale, ushtrimin e mbikëqyrjes vazhdueshme dhe kryerjen e proceseve të nevojshme të koordinimit të veprimeve nëpërmjet autoritetit kontraktor dhe koncesionarit. Përmes urdhrit Ministrit të Infrastrukturës dhe Energjisë nr. 178 datë 6 nëntor 2017 për krijimin e një ZP-s ndryshuar, zoti Enrik Ysenbegasi, i cili është titullar në Bashkinë e Tiranës, është caktuar kryetari njësisë së zbatimit projektit. Më pas në shkresën ndërkuar, Bashkisë Tiranë Belinda Balluku i rikujton kryebashkiakut Erjon Veliaj se nga autoriteti kontraktor janë bërë disa komunikime zyrtare
për të vlerësuar prezencën e stafit të tyre si dhe konfirmimin apo zëvendësimin e tyre për të siguruar mbarvajtjen e punës në një ZP. Dhe përkasish me shkresën numër 2722 fraksion 3 të datës 17 tetor 2022, me shkresën e datës 29 tetor 2022, shkresë përsëritur, dhe me shkresën numër 2647 po të muajit mars 2023, sërish shkresë përsëritur. Aktualisht, pranë autoritetit kontraktor, nuk ka ardhur asnjë komunikim zyrtar ende nga Bashkia Tiranë. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku e mbyll shkresën duke thënë: "Në përfundim nënvizojmë se mos ushtrimi i detyrave të një ZP-s, mungesa e pjesëmarrjes pranisë në takimet periodike, mungesa e monitorimit grafikut punimeve dhe mos raportimi pranë autoritetit kontraktor nëse jemi në kushtet e mos përmbushjes së detyrimeve kontraktuale dhe ose në kushtet penaliteti, shkakton vonesa dhe problematika në realizimin e projektit, me rrezik të madh cënimin e interesave të palës shtet." Shihet fare qartë se nga ky komunikim i Belinda Ballukut me Bashkinë Tiranë, një ZP-ja ka vite që nuk funksionon dhe interesat e palës shtet tashmë janë cënuar siç po faktohet prej kohësh nga opozita, pasi incinerator në landfillin e Sharrës nuk ka. Situata bëhet edhe më e qartë në shkresën tjetër që administratori shtetëror i dërgon Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit dhe Bashkisë Tiranë. Shkresa që mban numrin e protokollit numër 692 e datës 9 shtator të vitit 2023 mbi mosmbledhjen e plotë të njësisë zbatimit projektit, citojmë se administratori shtetëror, dhe kjo është shumë e rëndësishme, ta kuptoni qytetar rolin e Erion Beliajt dhe të Bashkisë Tiranë. Gjatë mbledhjeve të njësisë së zbatimit projektit, referuar dhe proces verbaleve për katëse takimeve, vazhdon e njëta situatë, siç edhe ju kemi njoftuar me shkresa disa herë më parë. Pra, për gjatë më shumë se 2 viteve, vazhdon mungesa e shumicës antarve të njësisë së zbatimit projektit. Mbledhjet kolegjale të njësisë së zbatimit projektit në takimet periodike si strukturë administrative mbikëqyrëse monitoruese, vlerësuese dhe koordinuese e punimeve janë të rëndësishme për mbarvajtjen e projektit, pasi jo vetëm që është detyrim ligjor, por kanë dalë dhe mund të dalin një sër problematikash për këtë projekt kompleks dhe të rëndësishëm që kërkohet të jepet zgjidhje. Përndryshe ky projekt rrezikohet seriozisht. Pra këto para deri tani 130 milionë euro të hedhura në landfillin e Sharrës, në inceneratorin Fantazm, rrezikohet seriozisht të shkojnë të gjitha dëm. Në fund shkresa mbyllet, po kështu u kërkojmë Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë, Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit dhe veçanërisht Bashkisë Tiranë, dy antarët e së cilës mungojnë prej 2 vitesh, që antarët e caktuar të marrin pjesë në çdo mbledhje të radhës së një ZP-s me qëllim mos dështimin e mbledhjeve dhe kryerjen e funksioneve përkatëse. Pra siç shihet qartë, me urdhër direkt, verbal apo të shkruar të Erion Veliajt, është bllokuar qëllimisht puna në njësinë e zbatimit projektit. Me veprimet dhe mosveprimet e tij i vënë në djeni disa herë nga zëvendës kryeministria Belinda Balluku dhe administratori shtetëror Arjan Baçi, kryetari Bashkisë Tiranë Erion Veliaj ka kryer një sër veprash të rënda penale, duke i shkaktuar shtetit shqiptar dhe veçanërisht qytetarëve të Tiranës një dëm prej qindra milion eurosh. Në përfundim të kësaj konference për shtyp, dokumentet e reja të paraqitura sot para jush do t'i përcjellen zyrtarisht sërish zotit Altin Dumani si drejtues i SPAK, me shpresën se organi akuzës do të mundet që këtë radhë aferës më të madhe korruptive të 3 dekadave të fundit t'i shkojë deri në fund, duke goditur përfituesit real të kësaj skeme mafioze korruptive. Faleminderit. Faleminderit. Pyetje rreth kësaj çështje? Shprehja e fundit e Belindit ishte inerci, duke imagjinuar se kemi shtet ligjor, po ky është zëvendësuar me narkoshtet dhe t'i shkoj Dumanit aq sa mund të zgjoj Dumanin nga dhe Dumanet e skapit nga narkoza e narkoshtetit, aq mund të bëjnë efekt edhe shkresat që ne i dërgojmë në respekt të institucionit, po jo të personave të cilët janë të inkriminuar dhe funksionojnë si një organizat e vërtet kriminale, e shëmtur, e pa imaginushme. Doan. Kjo që bëjnë është jashtë lloj imaginate. Është një tallje me një popull të tërë, am tonë. Për. Kanë humbë, 130 milion euro.
nuk thot asnjë fjalë. I kanë hedhë me çanta, thot. Tregon prala me mbreta, më thapo ja. I paska nikur me çanta, thot kjo gjykatësia. Të kanë shkuar të gjitha në bankat offshore, po ato që janë shpërndar, që dihet që i kanë marrë, kush 2 milionë, kush 3 milionë, pse s'ja u marrin? Sepse janë të gjithë rrethi i qeverisë. Janë rrethi i qeverisë. Sot i Berisha, Armel Rizaj nga Suri Televizion. Ju në fillim të denoncimit tuaj u ndalët tek çështja e 8 pikëve, pra e bonusit prej 8 pikësh, që i është vënë kompanisë që nuk ekzistonte. Në njoftimin e bërë publik për mediat nga ana e SPAK pak minuta më parë, thuhet se antarët e komisionit kanë propozuar dhënien e bonusit pa hartuar një raport për mbledhës. Si dhe kur është bërë propozimi për dhënien e bonusit, komisioni i dhënies së koncesionit ende nuk ishte sqaruar kostot e projektit. Zyrtarët e mësipër të Ministrisë së Mjedisit që janë nën akuzë kanë qenë personat përgjegjës që kanë përgatitur dhe dërguar më pas për vendimin në Këshillin e Ministrave për dhënien e bonusit prej 8 pikëve të për shoqërinë propozuese. Ky është njoftimi nga ana SPAK, ndërsa ju akuzoni pra bëhet me dije çështjen e zonjës Felaj për që ka qenë dieni dhe të zotit Rama. Si qëndron e vërteta se opinioni publik është njohur me këtë vendim pak minuta më parë? E vërteta qëndron. Skapi do marrë një përgjigje nesër, se ne nuk kishim reagim në Skapit. Nesër do japim një përgjigje të plotë këtij organi kriminal që është ndruar në një xhelat të së drejtës dhe ligjeve, në një mburoj kriminale të vjedhjeve më të mëdha në kurrizë shqiptarëve. Do t'i japim përgjigje pik për pik, por lidhur me atë që thoni ju. Po, do më thanë, si pas gjykatës, por dhe Skapit tani, fajn në e pas kanë këta ushtarët këtu poshtë që kanë propozuar 8%-shin në një kohë kur Edi Rama kishte shkresën e Ermonela Felaj, e cila i thoshte nuk mund t'i ipen asë një pikë se kompania nuk ekziston. Dhe në qofë se kompania nuk ekziston, duhet ishte vetëm në mendjen e Edi Ramës se njëri në botë që mund t'i imponon të kryeministrin të firmoste për një kompani që nuk ekziston nuk ka. Po kur janë interesat të ti të mëdha, madhore, natyrisht atër e fantazia bëhet realitet dhe ai firmos. Pra këtu është e njëjtë me këte. Edhe kjo merret me lefterin, me ministrat, me këte, po nuk thot Edi Ramën, nuk thot Engjëlla Gaçin, nuk thot Artur Metanin. Këta ishin tre personat të cilët e hiqnin me njëherë nga rendi ditës dhe hidhnin në kosh propozimin. E hidhnin në kosh propozimin. E para, ta supozojmë se s'kishin njoftim, janë të detyruar të verifikojnë, por ata kishin njoftim nga një ministre, që u thot dhe shi qka bërë ajo. Si ministre, ajo nuk ka firmos. Nuk ka firmos. Ka vut firmosi Vodën, si Rovena Vodën, shef në kabinet, e kuptoti për ministren, këta janë shumërt, jam të për. Që s'nodhë kurmër të firmos për ministrën shefja kabinetit vetë me Edi Rama ndodhin. Vetë nuk firmosi, që është të vërteta, kur firmosin ministrat. Në këshill të ministra, ajo prapë ka qërë shkresin. Ajo ka la durët, ka bërë punë, nuk mund të themi. Dhe aty ka meritë, së mund të themi që jo. Por Edi Rama se ka përfil, se i njëti urdhër që i është dhënë Vodës firmose, ti pëse se firmose Ermonela, ka bërë që ajo të firmoset nga Edi Rama. Gjithë qka do të thotë se është Edi Rama strumulari i këti bonusi, të njoftojnë si kryeministër, të thonë që se ekziston dhe ti firmos, ti krye një krim për vendin tëmë. Dhe këte tani dalin Arben Kraja, Dritan Prenqi dhe gjykatësia që fshihet prapa krimit, këta kanë kryu një krim po kaq monstruoz, këta të tre. Nuk thonë që Edi Rama, me gjithë se kishte djeni, e firmosi,
Nuk thonë që Erion Veliaj mashtroj, se në qofë se s'mashtron të Erion Veliaj, se do paguen 91 milion euro nga qarku i Tiranës dhe bashkia Tiranës inkluziv, ajo nuk kalon të kursesi, Ministria Financave e hodhi poshtë 5 herate. Nuk thonë, është gjithçka se si të mbrojnë Erion Veliajn, basi ai me Edirame njansh aksioner kryesor në këtë aferë. Këtu është gjithçka. Por skrapit do t'i përgjigjemi nesër, ta studiojmë me vëmendje daci baun e tyre, edhe t'u përgjigjemi siç e meritojnë. Siç e meritojnë. Nëse mund të shkoj... Dëgjojmë, po, nëse mund të shtoj diçka te ajo që dha përgjigje doktor Berisha, është kjo arsye që sot Ermonela Felaj vjen me propozime për të ndryshuar funksionimin e komisioneve hetimore, ligjin për komisionet hetimore, sepse në komisionin hetimor për inceneratorët e kemi pyetur zonjën për shkresën që ka dërguar vetë si ministre dhe detyrohej ta mohonte. Thonte nuk kam djeni. Për një shkresje e kishe firmosur vetë, sepse ose do të kishte të drejtë Ermonela Felaj, ose do të kishte të drejtë Edi Rama, kryeministër. Dhe, duke qënë se kjo ndodhi në kuadër transparencës dhe përballë mediave, një nga pikat kryesore që ata kanë sjellë sot në amendimin e ligjit që kërkojnë të bëjnë, për komisionet hetimore, është mbyllja e dyerve, gjatë zhvillimit seancave të komisioneve hetimore, që ju, publiku, gazetarët, të mos kuptojnë realisht se çfarë ndodh, shkeljet që bëhen dhe piruetat politike që detyrohen të bëjnë ministrat për vendime të marra nga vetë ato duke zbatuar ligjin. Pra mohojnë që kanë zbatuar ligjin vetëm për të justifikuar një palishmëri, që ta kuptoni sepse ka ndodhur. Zoti Berisha, edhe diçka. Ju deklaruat se e gjithë kjo lëvizje spakut bëhet për të mbrojtur Veliajn. Kush po e mbron Veliajn duke parë edhe kongresin e Partisë Socialiste ditën e djeshme? Po e mbron zoti Rama apo po e mbron spaku? Kemi të hapur. Në këtë aferë nuk ka diskutim që njeriu qendror është Erion Veliaj në këtë kuptim që koncesioni ndodhej në bashkinë e Tiranës. Erion Veliaj ndryshoi strategjinë për Tiranën nga lënfill seleksionim grumbullim etj. Në djegje. E dyta, Erion Veliaj ndryshoi nga modeli i përdorur për Firin dhe Elbasanin në modelin e koncesionit 30-vjeçar. 30-vjeçar. Kto i ka bër, kto s'mund t'ia bënte njeriu Erion Veliaj. Asnjëri, as kryeministri si imponohej dot me asgjë. Këtu, së treti, Erion Veliaj ka marrë përsipër duke mashtruar pa mbledhje të Këshillit të Qarkut dhe të Bashkisë ka marrë përsi për financimin me 91 milion euro para të qeverive vendore. Së katërti, Erion Veliaj ka qeni nga arkur, ka shkresen e Damian Gjiknurit, shtresen e Belinda Balukut, ku ai tek Damiani zotohet me shkrim që unë do njek një për një dhe do raportoj, i kërkona e të raportoj çdo muaj për ecurinë e punimeve. Dhe shikoni çfarë ka bërë, e ilustroj shumë bukur. Pra, Erion Veliaj nuk ka diskutim që është figurë qendrore sepse është djegës i Tiranës, por asgjë s'ndodh te këtu pa firmën e Edi Ramës. Asgjë. Edi Rama u njoftue, por çka do thot? Do thot që afera 1 miliardshe siguronte jo vetëm Erionin dhe Ramën, por edhe Zahon dhe djalin e Zahos, 30 vjetë. A më tonë, po jo, me radhë, ata miliardier bëheshin, a më tonë, kjo është me generata, kjo si të trashgosh, si të vjedhish me generata, kështu është kjo, a më tonë. Shush kjo është e pa imaginushme. Dhe këta nuk kanë guxim, por në këte vend janë arrestuar kryeministra më zotri, janë arrestuar ministra, kjo që bëjnë këta, është gjëja me shëmtur, po Arben Ameti jo këmë thënë, gjithip faktohet që e ka arrestuar Linda Rama për inate patologjike. Absolutisht. Del qarë. Del shumë qarë. A ju është arrestuar përveç hetimit pasuror që është krejt tjetër, s'ka lidhje me inseneratorët,
është arrestuar sepse përfaqësues e tij në KVO kanë votuar pro. Kurse kanë votuar pro. Dhe për këtë votim të përfaqësuesit të tij në KVO arrestohet ai. Kurse për votimin e dy përfaqësuesve të Erjon Velis, Erjon Velia amnistohet. Përveç mashtrimit, përveç falsifikimit. Kë nuk ka domethënë krim më të shëmtuar në hetim se sa ky. Por do jetojë qytetar. Erjon Velia i ta ketë qartë. Mirë është të jap dorëheqjen. Po s'da dorëheqjen do ta krenë qytetarët. Kjo nuk mund të vazhdohet. Skapi por jeshtohet në mënyrën më mercenare. Me hajdutët, rubrika e prokurorëve, rubrika e hajdutëve. E qeveritarëve hajdut ku si mburojnë, janë një grusht prokurorësh kriminel të lidhur kokë kam me krimin dhe që mbrojnë ata bën mburojë tyre. Kjo është rubrika e prokurorëve. Kanë qenë edhe akuzën për grupin e strukturuar kriminal, amnistia më e madhe që kanë bërë. Sigurisht. Ecë, më fal, janë arrestuar 15. E kanë lëshuar 15 orë të arrestit? Po. Ekziston gjë akuza për grup strukturuar kriminal? A ekziston? Në fjalorin e akt akuzës, në gjithë akt akuzën e skapit, nuk ekziston. Shikoj çfarë janë këta mo. Këta janë më kriminal se çdo kriminal tjetër, Anton. Këta tallën me një popull që ikën nga vendi, që ikën rradh parë për shkak të vjedhjeve që bëjnë. Kur do? Mram ka lëshua 15 urdhër arresti. Çdo prokurori e botës do të thoshte një grup i strukturës se gjithë kanë lidhje me këtë insinator, me këtë djegës. Dhe ke Fieri dhe ke Basani, që njëti grup. Po, nuk ka grup strukturuar kriminal, nuk kemi. Sepse grupi strukturuar kriminal del me kokë Edi Rama. Del koka Edi Rama, ka që është arsye, kjo është gjithë shka. Pra në e merën shumë. Del Erjon Velia i pasti, del Gjella Gaci, del Metani. Metani ka qenë drejtor juridik. Dhe jo vetëm ka qenë drejtor juridik, po si se prap do i rikthehem unë atij, ai ka shkuar ka bërë mbledhje edhe për ministri për të imponuar strategjinë e Edi Ramës për vjedhjen. Kam edhe një pyetje për zotin Këlliçi. Në mes të muajit tetor, mos gaboj, ju keni dorëzuar në SPAK 653 faqe material për zotin Dumani. Keni informacion se çfarë ndodh me materialin tuaj dhe në këto akuza që janë bërë për 15 persona të arrestuar. Keni ka materiale nga ato që keni dorëzuar ju që kanë shërbyer? Unë sot që flasim nuk kam ende asnjë informacion lidhje jo vetëm me informacionin e parë që ne kemi dërguar në SPAK, ku kanë qenë 653 faqe me prova, me fakte të pakontestueshme, por janë pothuaj mbi 900 faqe dokumenta, fakte të reja, prova të reja, që jo vetëm unë, po unë në emër të grupit ekspertëve të ngritur pranë Partisë Demokratike kam dërguar në SPAK dhe ende sot që ne flasim nuk kam asnjë përgjigje. Por thën këtë, sot që flasim, një ish kandidat për kryetar bashkie në zgjedhjet lokale të Tiranës, ish deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, antar i komisionit hetimor të incineratorëve, deri më sot kam dërguar në SPAK kallëzim penal për fabrikën e asfaltit në Tiranë, që e di një Tiranë e tërë që punon në Xhez dhe bëhet evazion fiskal, e kam denoncuar live para mediave, kam njoftuar policinë live para mediave dhe ende s'ka ndodhur asgjë. Kam denoncuar në janar të këtij viti rrugën Xhon Belushi që bëhej me mjetet e bashkisë Tiranë, me punonjësit e bashkisë Tiranë, me asfaltin e bashkisë Tiranë, tenderoi fiktivisht dhe parat ishin planifikuar të hidheshin në zgjedhjet lokale të 14 majit dhe ende sot nuk ka asnjë reagim nga SPAK-u. Kam depozituar kallëzim për firmën e famshme, kompaninë e famshme 5D, 5 drejtorët e bashkisë Tiranë, 5 hajdutët e bashkisë Tiranë, kryesuar nga Erjon Veliaj, me Taulan Tushën, me Mariglen Qaton, me Redi Mollën, e të tjerë, dhe sot që ne flasim me Ermal Kaplanin e policisë bashkiake, ende nuk ka asnjë reagim nga SPAK-u. Kam denoncuar në SPAK Mariglen Qaton, i cili gjatë kohës që ishte drejtori bashkisë Tiranë dhe titullari bashkisë, familjarët e tij dhe ai kanë marrë 22 milion euro tendera nga bashkia e Tiranës
në kompanitë të afërm veti dhe ende sot që ne plasim nuk ka asnjë reagim nga SPAK-u. Kam denoncuar dhe vjoj që dokumenta edhe për rastet tjera, edhe për shtatkatet paleje që janë bërë në mes Tiranës, Kekulla Eyes of Tirana, kompanisë të cilës në vend që kryebashkiaku i Tiranës ti pezulloi licencën, i jep shpërblim kullat të tjera nga 30 nga 40 kate për ndërtuar në Tiranë dhe ku qytetarët e thjeshtë të këtij qyteti nuk rregullojnë dot avllitë e shtëpive të tyre. Një ndërtues që ndërton në sheshin Skënderbej 7 kate paleje, Armando Lilo quhet, merr i lidhur me fat për xhafet, pa diskutim që po, shpërblehet me leje të tjera ndërtimi. Kam denoncuar aferën ke policia bashkiake, ku është shëmbur policia bashkiake, drejtoria e tatim taksave të Tiranës, njësia mini bashkiake numër 7, për t'u dhënë Armando Lilos për të bërë kulla të tjera, në shkelje flagrante të ligjit dhe sot që ne flasim nuk ka ndodhur asgjë. Edhe pse rezultatet tregojnë që SPAK-u ka amnezi apo ka probleme shumë të mëdha kur vjen çështja tek Bashkia e Tiranës apo kryebashkiaku, unë sërish me këmbgulje me kokëforcinë time vjoj të çoj dokumenta dhe të bëj detyrën time si qytetar, pavarësisht se rezultati me sa duket shihet fare qartë se ku do të shkojë. Nëse s'ka bëjë të tjera. Zoti Kliçi ka bërë një punë të jashtëzakonshme, por natyrisht skapi është mbrojtje vjedhjes rubrika hajdutve, kjo është. Skapi është një mburoja e rubrikës hajdutve. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit.